Se nga herë ne nga që rrimë njerëz që janë pak më ashtu, nuk i shohim gjërat jashtë vijës verdh. Po, e vërtet. Nuk duhet menojmë për në këpucët e tona. Bravo, në italisht e në tuaj skarpe. Mendojmë shumë afër, rreth i shoqëror. Po. Bloku, budalliqet e këto. Budalliqet. Po mas saj, diçka ka. Medal jashtë Tirana, medal jashtë qendrave të qyteteve, kanë shumë halla njerëzit, shumë vujtë. Dhe që imaginat të shkosh që të ti shiko, për teatr që bëhet, a mën të lutem. Ka halla tjera. Për në nga herë dhe hezitoj me bogët më abetin, se edhe në vjetet e mija sociale, se e që kam folë për teatrin, për të adhë si konceptu se pa. Si ndërtesi e kështu, e kam thonë gjithmonë, e di që keni halë tjera, po e di. Mu më shkonë aty ku më dhemë vetë, a këtin... Pa. Të shërua jo? Që si është bë? Lecka, lecka. A, dhe Romeo, sa shu i është bë, është normale. E po mi pa e lekshur, për s'pa i... Do t'i vesh krem. Prape? Da. Për tonë? Sa për tonë ju? Po hajde, po shkëti atje, po trem edhe egla. Hajde, hajde. Po mos i trem njerëz, po na ndalo zemra robë. Po mos ju ndalo ka zemra ka shkolla. Ti nxjerrësh jashtë kështu. Ulureta jo. Meritoni s'po e kap jera. Meritoni nuk tremet. Tremet. Tremet, po duhet me e kap. Three people, where are they? Hajde këtu, hajde. Po ve kreme a jullë? Po pra. Që të ka thonë, si trëmbë mund? Si trëmbë, se mi bërë të gjithë. Upsë si trëmbë.